Tre persona u shoqëruan nga policia e Shkodrës, një u vetorzua dhe një tjetër u shpall në kërkim, si autor të dyshuar të vrasjes së 73-vjeçari Zev Guri dhe plagosjes së djalit të tij Gjin Guri, me të cilët ata kanë patur edhe më parë konflikte fizike. Qesk Seraj, kujtim Dholla, Martin Qershia u shoqëruan, ndërsa u vetorzua Edmond Nika, i cili ka deklaruar se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen, dhe në kërkim vijon tjetër Gjovalin Guri. Ky fundit është djali xhaxhatit plagosur, 46-vjeçari Gjin Guri, i cili dhe më herët ishte në kërkim për kultivim kanabisi. Policia ka dy pista kryesore ku pohetohen rreth atentatit, atë për shkak të konflikteve për lëndë ndrusore dhe për kultivimin e kanabisit në zonën e Dukagjinit. Sipas burimeve, rreth 10 ditë më parë Gjin Guri dhe babai i tij u përplasën fizikisht me 6 persona, 5 prej të cilëve të përfshirë në këtë krim, për shkak të konflikteve që patën për parcelat me lëndë ndrusore. Gjin Guri administronte një zonë pyjore në malin e Shoshit dhe autorët e dyshuar të krimit tentuan që të prisnin dru. Por babe birë nuk i lejuan duke u konfliktuar fizikisht. Kjo dyshohet jetë për shkak që ata të qëlloni me breshëriar me babe birë, nga plumbat e cilve e 73-vjeçari ndroi jetë, ndërsa i birin beti plagosur rënd. Pista tjetër e hetimeve është edhe ajo për kultivimin e kanabisit në zonën e Dukagjinit. Në vitin 2015, 46-vjeçari u dënua me 2 vite burg, pasi në tentativë për të shmangur kontrollet në parcelat e tij në Dukagjin, shkëmbeu zjarr me policinë në aksionin anti-kanabis. Në vitin 2008, për shkak të një konflikti me një inspektor pyesh, Gjin Guri u arrestua, ndërsa në nëntor të vitit 2021 u sulmua me tritol, të cilin ia vendosën në lokalin e tij në fshatin Nicaj të Shoshit.